Olti Zurri ka njoftuar sot se aktori italian Massimiliano Varese do të futet në shtëpinë e Big Brother People Albania që të ballafaqohet me Edin. Raporti që Edi kishte krijuar me aktorin italian në Grande Fratello mori për masa të mëdha në të gjithë shtetin italian. Kjo pasi aktori vazhdimisht ushtronte trysnim mbi Edin, duke kërkuar llogari për gjendet e tjera që qëndronin afër saj. Dhuna verbale u përshkallëzuar çdo ditë më shumë derisa në Grande Fratello u fut babai i Edit, i cili kërkoi se të dilte jashtë pasi shëndeti i nënës së saj Lailës ishte përkeqësuar pas kësaj situate. Edi shpërtheu në lot dhe mori vendimin për të nënë shtëpinë menjëherë pas spektaklit. Nuk dihet arsye sepse produksioni mund ta sillë Massimiliano në Big Brother VIP Albania, pikërisht kur ajo po jeton një histori dashurie me konkurrentin tjetër në këtë format. Atë Romeo Veshaj. Nga ana tjetër, Edi ka qenë në gjendje shumë të rënduar edhe është parë të shpërthejë në lot pas debateve me Gracianën, Francesca Meritonin dhe Eglën. Edi është në nominim të vazhdueshëm deri në gjysmën finale dhe tashmë gara për një vend në finale dhe çmimin e madh po bëhet shumë e ashpër për Edin, si nga konkurrentët ashtu edhe nga produksioni. Pak ditë larg finales gjatë një bisede me Gracianën dhe Julin, Edi u shprehur se do t'i vinte keq nëse nuk do të ishte në shtëpinë e Big Brother VIP Albania deri ditën e fundit.